السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فلنرحم الله عز وجل أتى e lavdërojmë, i shprehim mirë njohjen, vetëm atë adhurojmë dhe i përgjirohemi, ati i kërkojmë falje për gjunafe tona dhe të nëruaj nga sherri dhe ligësit që ato sjellin në jetën tonë dhe në marrëdhënie tona me Allahun subhanahu wa ta'ala. Kërkojmë tek Allahu azza wa jall udhëzimin në rrugën e drejtë, sepse vetëm ai është udhëzuesi dhe vetëm ai di të pastrojë shpirtrat njerëzorë, sepse ai ka krijuar dhe ai e di se çfarë fshehim brenda tyre prej ignorancës, padrejtësisë, nxitimit, shfrenimit, dhe vetëm ai e di se si ti pastroj, si ti edukoj, si ti udhëzoj në rrugën e drejtë. Prandaj ne atij i mbështetemi dhe distancohemi tërësisht nga forcat dhe fuqia jon. Dhe vetëm Allahu subhanahu wa taala e kërkojmë udhëzimin në rrugën e drejtë, i kërkojmë ti pastroj shpirtrat tan dhe t'u jap atyre devotshmërinë. Dëshmojmë se Allahu subhanahu wa taala është i vetmi i adhuruar, pa me merit dhe pa shok dhe pa të barabartë me të, sepse Allahu subhanahu wa taala është krijuesi i gjithçkaje dhe ai që përkujdeset për gjithçka, prandaj dhe ai meriton adhurimin dhe meriton ti nënshtrohesh me gjithë qenien tënde. Dëshmojmë se gjithashtu se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është profeti i Allahut azza wa xal. Ai i edukoi besimtarët që të jenë të devotshëm ndaj Allahut subhanahu wa taala, të edukojnë shpirtin e tyre, të përpiqen dhe të luftojnë që të lartësohen në gradat më të larta të moralit dhe të jetojnë ndershmërisht ashtu sikurse kënaqet Allahu subhanahu wa taala. Prandaj paqja e Zotit subhanahu wa taala, mëshira e tij dhe begatit qofshin mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij dhe të gjithë ata që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Radhën e kaluar folëm për fillimin e sures, në fillim për ajetet e para të sures Hadid. Dhe sikurse e dëgjuam, Allahu subhanahu wa taala prezanton veten e tij me gjithë pushtetin e tij madhështor, me diturinë e tij, me urtësinë e tij, dhe na tregon se është ai që ka në dorë gjithçka në këtë gjithësi. Sigurisht që Allahu subhanahu wa taala ka përcaktuar gjithçka në krijimin e tij. Ky është kaderi i Zotit azza wa jall. Dhe asgjë nuk mund të dalë jashtë kaderit të tij. Pjesët e caktimit të Allahu subhanahu wa taala janë edhe pikërisht ajo natyrë që ka krijuar tek ne, tek secili prej nesh. Secili prej nesh ka prirje të caktuara, ka cilësi të veçanta dhe specifike për të. Por një gjë është e sigurt, se Allahu subhanahu wa taala është ai i cili ka krijuar të gjitha këto natyra. Sigurisht që njeriu ka brenda vetes prirje, ka brenda vetes shfrenim, ka brenda vetes dëshirë për të dalë nga kufit e Allahu subhanahu wa taala, për të mos qenë i kufizuar në disa rregulla të caktuara. Pra Allahu azza wa jalla ka ndërtuar dhe gatuar njeriu që të jetë i tillë. Sepse Allahu subhanahu wa taala dëshiroi ta sprovojë këtë njeri. Dëshiroi ta sprovojë atë me ligjin që do t'i vendoste për ta zbatuar. Dhe sigurisht që ligji i shariatit të Zotit subhanahu wa taala, të zbritur përmes profetëve dhe librave të shenjtë, sigurisht që e kufizon njeriu dhe e ngacmon atë pikërisht pra në këto prirje të tij të shfrenuara. Pra njeriu duhet të kufizohet, duhet të nënshtrohet ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe i duhet që të luftojë, i duhet që të përpiqet që të qëndrojë brenda këtyre kufive. Dhe pikërisht kjo është sprova e kësaj dhunjaje. Allahu subhanahu wa taala na ka sprovuar me të mira dhe me të këqija. Por në gjitha rastet ne jemi të detyruar dhe kemi borxh ndaj Zotit subhanahu wa taala që të tregohemi mirënjohës dhe të duruar. Mirënjohës për mirësit që nga ka dhenë dhe të duruar për fatkejtësit dhe për sprovat që me cilat a i në ngarkon. E pra, Allahu subhanahu wa taala vërtet e ka krijuar njeriu me të tilla prirje. Por Allahu azza wa jall ka përsaktuar dhe vendosur dhe një mënyrë që të gjitha këto prirje, kaq të vështira për të shtypur edhe për të edukuar dhe nënshtruar, të bëhet e thjesht për të ndryshuar. Me fjalë të tjera, pra Allahu subhanahu wa taala, i cili e ka gatuar njeriu me të tilla prirje kaq të vështira dhe kaq me këtë sprov të kësaj dhunjaje, Allahu azza wa jall ka zbritur një sheriat të mrekullueshëm, ka zbritur një ligj përmes të cilit ai na edukon. Le të marrim një shembull.
Allahu subhanahu wa taala tek secili prej nesh ka futur dashurin për pronën ose për pasurinë, secili nga ne e do pasurinë. Madje edhe një fëmijë e vogël, nëse ia jep diçka në dorë, për t'ia hequr nga dora kërkon vështirësi, sepse ai nuk e lëshon. Pra secili prej nesh e ka këtë dëshirë. Allahu subhanahu wa taala është që na ka krijuar me të tilla prirje, që ne të jemi kopraz dhe ta duam pasurinë për veten tonë dhe të mos e lëshojmë atë. Por po të vërejmë ajetet që ne lexuam radhën e kaluar dhe ato që do të flasim sot, Allahu subhanahu wa taala na edukon ne përmes shariatit të tij. Pra ne jemi të sprovuar me ato që na ka vendosur Zoti brenda vetes. Dhe vetmja mënyrë për të dalë faqebardh në këtë sprovë dhe në këtë provim është që të ndjekim manualin që Allahu subhanahu wa taala ka zbritur për ne. Pra shpalljen e tij. Ja pra në aspektin e pasurisë, vërtet ne jemi kopraz dhe jemi të prirur që ne ta mbajmë pasurinë për veten tonë dhe të mos e lëshojmë. Allahu subhanahu wa taala, po të shikojmë në ajetet që i lexuam, na tregon për madhështinë e tij, për faktin që gjithçka është pronë e tij dhe nuk është prona jonë. Pra na edukon neve për të na treguar që gjithçka edhe ne vetë jemi pronë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo pronë ka një qëllim dhe nuk është qëllim në vetvete, por se është mjet në duart tona që e ka dhënë Zoti subhanahu wa taala. Sikurse tha në ajetet që folëm radhën e kaluar. Pra shpenzoni, pra Allahu subhanahu wa taala na edukon dhe na thotë Lillahi mulku semawati wal ard. Te Allahut janë prona dhe pushteti i qiellit dhe i tokës. Te Allahut janë, domethënë, pasuritë e qiellit dhe tokës. Dhe thot Allahu Azza wa Jall, dhe shpenzoni nga ajo që ne ju kemi bërë kujdestar. Pra ne jemi thjesht kujdestar. Të gjitha këto janë një mënyrë edukuese e përdorur nga Allahu Subhanuhu Teala që ne të kuptojmë dhe të arrijmë të nënshtrojmë dhe të shtypim atë ndjenjën e kopracisë dhe të dalim faqebardh në sprovën e Allahut Azza wa Jall. Pra Allahu subhanahu wa taala në ajete që shkuan, por edhe në këto ajete na tregon që ai është pronari i qiellit dhe i tokës, ai është sunduesi i tyre. Pasurinë që ne kemi në dorë është thjesht një pasuri që Allahu subhanahu wa taala na ka vënë në duart tona që ne ta përdorim dhe është më mirë ajon që të japim dhe shpenzojmë për hir të tij, që të përfitojmë dynjën dhe në ahiret. Dhe edhe në ajetet që vijojnë, Allahu subhanahu wa taala vijon pikërisht pra me këtë edukim që ne të edukojmë dhe të pastrojmë vetveten nga ato ndjenja dhe nga ato domethënë sprova që i kemi brenda vetes, të cilat ne duhet i edukojmë, duhet i shtypim, duhet ti rregullojmë ashtu sikurse kërkon Allahu subhanahu wa taala përmes ligjit dhe shpalljes së tij. Thot Allahu azza wa jall: Ma lakum la tunfiquna fi sabilillahi walillahi mirathu as-samawati wal ard. Pra ç'është me ju që nuk shpenzoni në rrugën e Allahut, kur dihet se Allahut i mbesin trashëgim qiellit dhe toka. Pra çfarë pengon juve që shpenzoni për hir të Allahut në të gjitha rrugët e mirësisë? Çfarë ju bën ju që të jeni kopracë ndërkohë që ju vet nuk keni asnjë lloj pasurie, por gjithçka i takon Allahut të madhëruar. Ja pra ky është një edukim. Ne e kemi ndjenjën e kopracisë dhe duam pasurinë vetëm për vete. Duam që të kënaqim vetëm veten tonë. Por Allahu subhanahu wa taala përmes shpalljes, për ata që kanë logjik dhe janë të urtë, na mëson se shpenzimi për hir të tij është shumë më mirë, edhe është brenda urtësisë dhe logjikës së pastër. Prandaj le të mendohemi dhe të veprojmë me kujdes, dhe çdo hap ta hedhim duke u menduar mirë. Dhe pra shpenzimi në rrugt Allahut Azza wa Jall është shumë më mirë për ne, për pasurinë tonë dhe për ata që na rrethojnë. Dhe kjo sjell lumturinë jo vetëm tënde si person, por të familjes dhe shoqërisë ku jeton, dhe lumturinë e gjithë botës ku ne jetojmë së bashku. Prandaj Allahu subhanahu wa taala na edukon përmes tyre ajeteve dhe kjo është mënyra që zgjidh Allahu Azza wa Jall për të edukuar shpirtrat e besimtarëve. Atëherë më thoni o vëllezër dhe motra, a ka mundësi të edukohet një njerëz i cili nuk lexon fjalën e Allahut Azza wa Jall, i cili nuk lexon këto këshilla të vëra të sjella nga Zoti Subhanu Teala përmes shpalljes? Është e pamundur. Sepse ai do të jetë i zhytur pikërisht pra në errësirën e atyre prirjeve të shfrenuara që i ka secili nga ne. Por ai nuk gjen forcën dhe nuk gjen dritën për të dalë jashtë këtyre errësirave. Prandaj vetëm mënyra është ndjekja e shpallës së Allahut subhanahu wa taala. Në vijim thot Allahu subhanahu wa taala, kur dihet se Allahu i mbesin trashëgim qiellit dhe toka, do të vijë dita kur të gjithë llojet e pasurive do të hiqen nga duart tuaja dhe ju do të largoheni prej tyre. Gjithçka do të kthehet te pronari dhe sunduesi i vërtet, tek Allahu i lartësuar. Prandaj shfrytëzojeni këto pasuri duke shpenzuar në rrugën e drejtë sa i keni në përdorim. Çfarë mbetet njeriu? Sikurse thuhet, njeriu prej pasurisë të tij ka vetëm atë që e ha dhe e nxjerr, atë që e vesh dhe e gris apo e përdor. Dhe kjo është pasuria e njeriu. Gjithçka tjetër që ai magazinon, thjesht
atë ai ka në dorën e vet, por asgjë nuk përfiton prej saj. Mendon robi i shkencës se është i sigurt duke pasur pasurinë në anë, por vallahi asgjë nuk është e sigurt, sepse vdekja të vjen papritur. Dhe gjitha pasuria që ke në dorë largohet pe duarve të tua dhe shkon tek të tjerët, mbase edhe shpërdorohet dhe nuk përdoret në rrugën e hajrit. Dhe ti do të jesh përgjegjës tek Allahu Subhanetauala për gjithçka që të ka dhënë dhe nuk e ke shpenzuar dhe nuk e kërkuar kënaqësinë Allahut Azza wa Xal. Prandaj sa më shpejt duhet mendohet njeriu që këtë pasuri që ja ka dhuruar Allahu Subhanetauala, ai ta shpenzojë në rrugën e hajrit dhe të fitimit të ahiretit, madje edhe dunjas të tij. Në vim Allahu Subhanetauala përmend dallimin mes veprave në varësi të gjendjes kur kryhen dhe urtësisë hyjnore në vlerësimin e tyre. Nuk janë të barabartë, thot Allahu Subhanetauala, ndër ju ata që kanë shpenzuar nga pasuria e tyre dhe kanë luftuar para çlirimit, sepse këta kanë vlerë më të madhe se sa ata që shpenzuan dhe luftuan më pas. Ktu është fjala për çlirimin e Hudejbijes, pra për marrëveshjen e paqes që u krye në Hudejbije nga profeti sallallahu alejhi wasallam, pra mes profetit sallallahu alejhi wasallam dhe Qurayshve të Mekës. Ku në shkrua pra marrëveshja e paqes. Marrëveshja e Hudejbijes ishte një nga faktorët më të mëdhenj që ndihmojnë në përhapjen e Islamit dhe përzierjen e muslimanëve me të tjerët. Gjatë kësaj kohe mundsua që Islami të predikohej pa pengesë. Prandaj edhe njerëzit hynë në fenë e Zotit grupe, ndërsa Islami u lartësua. Para kësaj marrëveshje, muslimanët mund të flisnin vetë se në vendet ku kishte shumicë muslimane, si për shembull Medinë apo rrethinat e saj. Ndërsa në vendet ku muslimanët ishin të përndjekur, ishin të pakët, ishte e vështirë që ata të flisnin dhe të përhapnin Islamin haptazi. Dhe vërtet kishte përndjekje të tyre. Allahu subhanahu wa taala na njofton se ata që luftuan përpara kësaj kohe, pra kur që ftuan në fenë e Zotit subhanahu wa taala, luftuan në rrugën e Allahut azza wa xal, duke e përhapur fenë e tij dhe lartësuar fjalën e Allahut subhanahu wa taala, në kohët vështirë, kur ata përndiqen dhe kur ata të gjithë tregohen me gisht, vallahi shpërblimi i këtyre është shumë i madh tek Allahu subhanahu wa taala, sesa shpërblimi i atyre që flasin dhe përpiqen pasi krijojnë lehtësime. Prandaj le të gëzohen ata që ndjejnë vështirësi, ata që i përndjek shoqëria, ata që i fyen dhe i përndjek ditë e natë, sepse ata lartësojnë fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Le të gëzohen vallahi sepse shpërblimin e tyre e kanë shumë të madh tek Allahu subhanahu wa taala, sikurse thot Allahu azza wa jalla në këto ajete. Për arsyeën e mësipërme, ata që pranuan Islamin dhe shpenzuan për hir të Allahut para çlirimit, ishin në grad më të lartë dhe meritonin shpërblim më të madh se ata që pranuan Islamin pas çlirimit. Kjo është në përputhje edhe me urtësinë e Zotit, po studior situatën do të shohësh se më të zgjedhurit e sahabëve e pranuan Islamin para çlirimit. Megjithatë, për të mos i lënë vend ndonjë keqkuptimi në lidhje me shpërblimin, Allahu i mëdhëruar thotë: "Wa kullun wa'ada Allahu al-husna." Por të gjithëve, Allahu subhanahu wa taala u premtoi mirësi. Si atyre që shpenzuan dhe luftuan para çlirimit, ashtu edhe atyre që shpenzuan dhe luftuan pas çlirimit, Allahu i mëdhëruar u ka premtuar xhenetin. Kjo tregon për vlerën e lartë të gjithë sahabëve. Edhe një herë, kur Allahu subhanahu wa taala thotë që të gjithëve Allahu subhanahu wa taala u premtoi mirësi, e kishte fjalën në mënyrë të veçantë për sahabët që pranuan Islamin para dhe pas çlirimit. Dhe të gjithë sahabëve Allahu subhanahu wa taala u ka premtuar mirësi, u ka premtuar xhenetin. Dhe kjo tregon se gjithë sahabët jo sikurse pretendojnë disa grupe të humbura që shumë nga sahabët domethënë dezertuan dhe e lëshuan Islamin, kjo nuk është e vërtetë. Sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam ishin ata që qëndruan si malet për të mbrojtur këtë fe dhe për ta përhapur atë në njerëz. Pra ky është argument që tregon vlerën e lartë të gjithë sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Allahu qoftë i kënaqur me ta, sepse është vetë Allahu që dëshmoi prapon imanin e tyre të vërtet dhe që u premtoi xhenetin. Allahu di për gjithçka që ju punoni, secili prej jush, pra secili nga ne, Allahu subhanahu wa taala do ta shpërblej sipas punës që ka bërë. Më pas, Allahu subhanahu wa taala nxit për shpenzuar rrugën e tij, sepse xhihadi mbështetet pikërisht në këto shpenzime. Kush është ai që i jep Allahut një hua të mirë, që ai t'ia shumëfishojë atë dhe të ketë një shpërblim të mirë, thot Allahu subhanahu wa taala. Allahu i madhruar ka quajtur shpenzimin e shpërblyeshëm si qardan hasana, hua të mirë. Çfarë do të thotë kjo? Së pari, do të thotë që ajo që i jepet për hir të Allahut subhanahu wa taala do të jetë pastër, do të jetë hasana. Do të jetë fituar në rrugë të hajrit, në rrugë të drejtë dhe të ndershme, me dirës të ballë, me dirësën e ballit. Pra nuk do të jetë diçka haram, sepse Allahu subhanahu wa taala është i mirë, sikurse thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Është i mirë dhe nuk pranon vetë se të mirën. Pra nga ky ajet kuptohet që ato që shpenzohen për hir të Zotit subhanahu wa taala do të jenë të pastra.
prej pasurive të pastra. Së dyti, këtë lloj shpenzimi Allahu subhanahu wa taala ka quajtur qardan hasana, hua të mirë. Allahu azza wa jalla nuk ka nevojë për hua, sepse ne dhe pasuritë tona jemi krijesa të tij dhe jemi pronë e tij. Por Allahu subhanahu wa taala, sikur se e tham në fillim të këtij emisioni, ne ka sprovuar me ndjenja të fuqishme dhe me prirje të cilat kanë nevojë që të drejt udhëzohen dhe të edukohen. Kështu pra Allahu subhanahu wa taala ka edukuar që ne ta shtypim ndjenjën e kooperacisë përmes shpenzimit për hir të tij. E pra Allahu subhanahu wa taala nuk ka nevojë për hua, dhe megjithatë e quan shpenzimin për hir të tij hua të mirë. Pse vallë? Pra ashtu sikurse një hua, një borx është i detyrueshëm që të kthehet, Allahu subhanahu wa taala konsideron këtë shpenzim të robërve për hir të tij si një hua të dhënë atij. Dhe si çdo hua ajo duhet kthehet se s'bën. Pra është borx në një farë mënyrë që Allahu subhanahu wa taala, i cili nuk ka borx ndaj askujt, por Allahu subhanahu wa taala me bujarinë e tij e kthen të shumë fishuar dhe të kultivuar. Nga bujaria e tij Allahu subhanahu wa taala i jep robërve më shumë se sa ata shpenzojnë për hir të tij. Dhe sikurse thuhet, kur nuk paksohet pasuria nga sadakaja dhe nga zekati. Madje zekati, sikurse është nga etimologjia e tij, pra nga përardhët e gjuhësore, zekat ka dy kuptime. Së pari, domethënë ajo që të pastron, pastron pasurinë, pastron shpirtin e njeriu nga kooperacia, pastron domethënë prirjet e njeriu nga moralet e këqija, por nga ana tjetër është zekat është ennumu, pra e shton, e kultivon, e shumë fishon pasurinë nga e cila nxirret dhe pastrohet, domethënë jepet zekati. Pra Allahu subhanahu wa taala e quan këtë si hua të mirë, duke treguar se ashtu sikur se huaja është borx që të kthehet, ashtu do t'ua kthej Allahu subhanahu wa taala shpërblimin jo në ahiret vetëm, por edhe në dunja, duke u kultivuar dhe më shumë, duke pastruar, duke ruajtur pasurinë atij që jep zekatin. Dhe ka raste të shumta dhe të shumta që tregojnë nga historia e njerëzve të mirë, të cilët kanë dhënë zekatin, kanë pastruar pasurinë e tyre dhe Allahu subhanahu wa taala u ka ruajtur të pasurinë që njihet në kësaj dunjaje, dhe sigurisht që shpërblimi i ahiretit është shumë i madh tek Allahu azza wa jall. Në vijim Allahu subhanahu wa taala duke kërkuar që si në kontekstin pra të edukimit ton, të pastrimit të shpirtrave ton nga cilësitë e këqija dhe të kultivimit të moraleve të larta, Allahu subhanahu wa taala vijon me një tjetër përkujtim. Dhe ai është përkujtimi i skenave të ditës së gjykimit. Pra Allahu azza wa jall i edukon robërit e tij që ato prirje dhe ato shfrenime të cilat ata i kanë brenda tyre, me të cilat ata janë gatuar, Allahu subhanahu wa taala i uzon këta robër që ta edukojnë vetveten, të lartësohen në fenë Allahu subhanahu wa taala. Jo se Allahu subhanahu wa taala nuk e bën këtë vetë, pa që nevoja që robit përpiqet. E bën Allahu azza wa jall. Por Allahu subhanahu wa taala dëshiron të sprovojë robrit. Dhe kërkon të dallojë të sinqertin nga gënjeshtari. Atë që kur gabon pendohet, sinqerisht kthehet tek Allahu azza wa jall, i kërkon ndihmë atij nga ata të cilët bën gjunafe dhe nuk pendohen dhe nuk kthehen tek Allahu azza wa jall. Pra Allahu subhanahu wa taala e ka bërë këtë dunja sprov, dhe pikërisht kjo është sprova e kësaj dunjaje, që ne të ndjekim ligjin e vendosur nga ai dhe përmes këtij ligji ne të lartësohemi dhe të përpiqemi sigurisht me ndihmën e Allahut subhanahu wa taala dhe duke mbështetur tërësisht atij. Pra në vijim thot Allahu azza wa jall: "Yawma tara al-mu'minina wal-mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim." Ditën kur i sheh besimtarët dhe besimtaret, tek u ndriçon drita përpara dhe në të djathtë të tyre. Për gëzim për ju janë kopshtet në për cilat rridhin lumej e ku do të jeni për gjithmonë. Kjo është fitoria e madhe. Këtu na jepet një skenë nga skenat e ditës së gjykimit. Është momenti kur besimtarët, edhe munafikët mes tyre, pra do të ketë dhe munafik, do të vendosen përpara urës së xhehenemit. Dhe ajo është e vetmja rrugë për të shkuar në xhenet. Nuk ka mundësi tjetër për shkuar në xhenet përveç se duke kaluar mbi këtë urë, që sikurse thuhet është më hollë se një fije peri dhe më e mprehtë se shpata. Dhe errësira është e plotë dhe vetmja dritë që do të kenë njerëzit do të jetë drita e imanit të tyre në dynja. Pra Allahu subhanahu wa taala na jep këtë skenë dhe na tregon që drita e besimtarve do të vëzullojë dhe shkreptojë përpara dhe nga e djathta e tyre. Sepse ata në jetën e dynjas e kanë ndriçuar rrugën e tyre me dritën e Allahut subhanahu wa taala. Unë nështruan si që të jetojnë sipas ligjit të Allahut azza wa jall, sipas shpalljes së tij të vërtetë dhe korrekte dhe autentike. Pra,
zbatuan librin e Zotit subhanahu wa taala, traditën e profetit sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse gabuan u penduan dhe u kthyen shpejt tek Allahu subhanahu wa taala, në mënyrë që atë ditë, pra ditën e gjykimit, edhe nëse shuhet drita, shkreptin përsëri dhe u ndriçon rrugën e tyre. Pra atë ditë besimtarët ditën e gjykimit, dielli dhe hëna do të shuhen, thon dietarët. Dhe robërit do të jenë në errësir. Ura që kalon mbi xhehenem dhe të shon në xhenet është e vendosur, por është errësirë e plot. Ajo është e vetmja rrugë për në xhenet, atëherë do të shohësh besimtarët dhe besimtarët që ndriçohen nga një dritë nga përpara dhe nga e djathta e tyre. Ashtu, në ato çaste të vështira dhe të frikshme, ata do të ecin të ndriçuar nga drita e tyre, secili do ta ketë fuqinë e dritës sipas besimit të vet. Në këto çaste, atyre u jepet përgëzimi më i bukur. Thon dietarët para se të përmendim këtë përgëzim, thon dietarët që nëse dëshiron të dish se çfarë drite do të kesh në ditën e gjykimit duke ecur mbi sirat, shiko përqendrimin tënd në këtë dynjë. A je në rregull me besimin Allahun subhanahu wa taala? A i fal namazet rregullisht? A jep zakatin e pasurisë tënde? A agjeron muajin e Ramazanit dhe bën punë të mira? A e largohesh nga gjunafet dhe përpiqesh që sa herë gabon të kthehesh tek Allahu subhanahu wa taala dhe të mos largohesh larg? Të largohesh gjunafeve të mëdha dhe atyre që e shkatrojnë besimin e robit, dhe pasat përpiqesh dhe mbër ato të vogla dhe për ato të cilat mbase nuk i kushtojmë rëndësi. Pra, a je nga këta njerëz që në jetën e dynjas ecën i përqendruar në rrugën e Allahut subhanahu wa taala? Nëse je nga këta, dije se atë ditë drita do të shkrepti përpara dhe nga djathta jote. Ama nëse në jetën e kësaj dynjaje herë fal namazin, herë nuk e fal. Herë agjiron, herë nuk agjiron. I shmangesh dhe nëse zekatit dhe pasurisë dhe nuk je për hir të Allahut subhanahu wa taala. Dhe je nga ata të cilët zhytën në gjunafe, atëherë ta dish se të gjitha këto dhe padrejtësitë që kryen ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe ndaj njerëzve dhe ndaj vetes tënde, dije se ato janë errësirë ditën e gjykimit. Dhe errësira mbi urnën e siratit nuk është si çdo lloj errësire tjetër. Është një errësirë e cila është mbushur plot me frikë dhe tmerr dhe e shoqëruar nga ndëshkime, të cilat vetëm Allahu Azza wa Jalla i di dhe ne ka sqaruar nëpërmjet Kuranit dhe hadithit profetit sallallahu alaihi wasallam. E pra atë ditë, a është më mirë besimtari i ndriçuar i cili pret përgëzimin nga Allahu subhanahu wa taala apo ai që është në errësira? Dhe pse? Për jetën e kësaj dhunjaje kaq të shkurtër, po lut Allahun Azza wa Jalla të na ndihmojë dhe të na bëjë nga ata të cilët përqendrohen në rrugën e tij, i kërkojmë falje për gjunafet dhe gjithmonë kthehen të penduar për vazhduar rrugën drejt tij. Qëndroni me ne për pjesën e dytë. Allah e shpërblefën të mira. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Lusë Allahun Azze o Gjell të na jabë dritën e imanit në këtë dynja dhe të na bëjë që gjithmonë që në zhytimin e errësira, në errësira të gjunafeve, të largimin nga Allah subhanahu wa taala, të na shkripti drita e besimit dhe ne të vazhdojmë të ndjekim atë. Sepse vëllahi, atë ditë kur të kalojmë mbi urën e siratit për të shkuar në xhenet me lejnë Allahu subhanahu wa taala, do të kemi shumë nevojë për dritën e imanit që kemi praktikuar në këtë dynja. Prandaj çdo punë e mirë kryer në këtë dynja është dritë dhe çdo padrejtësi është errësirë. Prandaj të pendojmë tek Allahu subhanahu wa taala sa më shpejt dhe të kthehemi tek ai gjithmonë të kthyer dhe të nënshtruar për të vazhduar rrugën, sepse atë ditë përgëzimi do të jetë i mrekullueshëm për besimtarët. Thot Allahu subhanahu wa taala, për atë ditë kur do të shkrepti drita përpara dhe nga djathta e tyre mbi sirat, ata të sigurt, të kënaqur, të lumturuar do të dëgjojnë dhe të tilla përgëzime. Kur u thuhet, "Përgëzim për ju, sot janë kopshtet nëpër të cilët rrjedhin lumej." Dhe ku do të jeni përgjithmonë. Dhe kjo është fitoria e madhe. Ja kjo ju thuhet, ndërkohë që ata janë të lumturuar dhe të ndriçuar nga drita e imanit të tyre mbi sirat. Subhanallah, thon dietarët, sa i ëmër do të jetë ky përgëzim për zemrat e tyre. Ata do të përjetojnë lumturi të papërshkrueshme. Ndërkohë që shikojnë se çfarë rreziku ka poshtë tyre dhe nga të gjitha anët. Ata të përgëzuar dhe të ndriçuar do të lumturohen. Dhe do të kenë një lumturi të papërshkrueshme me fjalë. Sepse do të marrin lajmin që arritën çdo gjë që kishin synuar dhe shpëtuan nga çdo e keqe së cilës i druheshin. Tashmë, përpara tyre i pret vetëm lumturia dhe kënaqësia. Nuk do të ketë më vdekje, nuk do të ketë më sëmundje, as plakje, as ndarje nga të dashurit, por do të ketë gjithmonë përjetësi, kënaqësi, shëndet dhe lumturi të përhershme, e cila çdo ditë do të rinovohet dhe do të shtohet tek Allahu subhanahu wa taala. Në këtë vend, ku shohin
se besimtarët ecin të ndriçuar nga drita e imanit të tyre, është dhe një grup tjetër, të cilët mendojnë të mirët se do t'ja dalin edhe atë ditë, sikurse menduan se a dolën në dynja. Ata ishin munafikët, dy fytyrshat. Ata që hiqen se janë besimtarë për brenda tyre fshehin kufrin, mohimin, ligësin dhe poshtërsin. Atë ditë, thotë Allahu subhanahu wa taala, munafikët dhe munafiket u thonë besimtarve: "Na prisni pak që edhe ne të ndriçohemi për dritës tuaj." Sigurisht që besimtarët me besim të pastër, atyre u ndriçon drita e imanit të tyre përpara dhe djathtas, dhe ata, sikur se thotë në hadith profeti sallallahu alaihi wasallam, do të kalojnë nga krau tjetër, pra nga kulmi tjetër i xhehenemit për të shkuar në xhenet, do të kalojnë si shkreptima. Sepse pra me shpejtësinë e dritës. Ka nga ata që do të kalojnë si kalorësi më i shpejt ose si vrapuesi më i shpejt, ka që do të ecin, ka që do të ecin këmba dorës për besimtarve. Dhe megjithatë, alhamdulillah, në fund fundit, ata që ishin besimtarë të sinqertë, nuk ishin munafik. Ishin besimtarë që kishin dhe gjunafe, kishin gabime që Allahu subhanahu wa taala i pastron gjatë asaj kohe kur ecin mbi sirat, por ata ishin të pastër në origjinën, në themelin e besimit të tyre. Pra nuk kishin nifak, nuk kishin hipokrizi. Po gjunafe bënin, por ata dinin të ktheheshin tek Allahu subhanahu wa taala dhe nuk vazhdonin në ato gjunafe. I kërkonin falje Allahut azza wa jall dhe gjenin forcën për të vazhduar në rrugën e ndriçuar nga Allahu subhanahu wa taala. Por ky grupi munafikëve u thot besimtarve që si shkreptima kalojnë nga krahu tjetër. U thot, na prisni edhe ne që të ndriçohemi nga drita juaj. Sikur se në jetën e kësaj dynjaje, ata ndriçoheshin nga drita e besimtarve dhe përfitonin nga besimtarët. Sepse ata jetonin mes besimtarve, por ishin munafik. Përfitonin shumë gjëra që përfitonin dhe besimtarët. Por ata nuk i meritonin ato. Sepse nuk e kishin themelin e besimit të tyre dhe nuk ishin të pastër dhe të sinqertë me Allahun subhanahu wa taala. Dhe këtë ditë ata do të dëshpërohen, sepse në këtë ditë ata, duke menduar se do të shpëtojnë, pikërisht në ato momente u shuhet kjo dritë. Në fillim u jepet dritë për të ecur mbi sirat. Dhe në momentin që ata ecin, sikur se thot Allahu subhanahu wa taala në surën Bekara dhe kemi folur rreth kësaj teme, atyre u shuhet drita dhe ata mbesin të shtangur dhe të friksuar ku do të mbeten në ndëshkimin e Allahut azza wa jall. Pra, në këtë ditë Allahu subhanahu wa taala na tregon se munafiqët u thon besimtarëve: "Prisni që edhe ne të ndriçohemi për dritës tuaj." Por çfarë do thuhet atyre? Kthehuni pas dhe kërkoni atje ndonjë dritë. Pra kthehuni pas në dynja. Mund të ktheheni në dynja? Është e pamundur që të kthehen në dynja, në jetën e dynjas, sepse ai që kalon andej nuk ka mundësi të kthehet më. Dhe tashmë shpresa për të kthyer dhe për të reflektuar ka përfunduar. Atëherë ndërmjetyre thot Allahu subhanahu wa taala vendoset një mur që ka një derë. Nga brenda tij është mëshira dhe është janë besimtarët në mëshirën e Allahut subhanahu wa taala, në shpërblimin dhe në xhenetin e tij, ndërsa nga jashtë tij është dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Mes besimtarëve dhe munafikëve vendoset një mur i madh dhe i pakalueshëm. Nga njëra anë e tij janë besimtarët në mëshirën e Zotit subhanahu wa taala, ndërsa nga ana tjetër janë munafikët në ndëshkimin Allahut azza wa jall. Atëherë munafiqët, duke u përgjëruar dhe duke kërkuar mëshirë, u drejtojnë besimtarëve dhe u thonë: "A nuk kemi qenë edhe ne së bashku me ju në jetën e kësaj dynjaje? A nuk ishim së bashku me ju në dynja kur thoshim la ilaha illallah, kur faleshim, agjeronim, merrnim pjesë në xhihad dhe punonim një lloj si ju?" Përgjigjja u vjen kështu: "Po, por ju e shkatëruat veten tuaj. Po, është vërtet që ju ishit me ne në dynja dhe veproni një lloj si ne, po veprat tuaja ishin pa besim dhe pa qëllim të pastër. Sepse ju, ja pra kush ishin cilësit që i bën këta të mirë të mbeten jashtë portave të mëshirës Allahu subhanahu wa taala. Dëgjoni me kujdes. Sepse ju prisni të koptëzi për besimtarët dhe dyshonit në çështjet e fesë. Ju dyshonin në vërtetësinë e shpalljes së Zotit, e cila nuk pranon asnjë dyshim. Gjithashtu, dhe ju mashtroi jeta e dynjas. Pra tre, e para, ju prisni të kopë për besimtarët dhe nuk shpesoni të mirën për ta. Së dyti ishit të pasigurt, kishit dyshimin në fenë Allahut subhanahu wa taala. Dhe sigurisht që kjo vjen nga padituria dhe nga shpërfillja e shpalljes së Zotit xhaleshanu dhe mos interesimi për të. Së treti, ju mashtroi jeta e dynjas derisa ju erdhi kaderi i Zotit, pra derisa ju kapi vdekja. Nuk arritë që të pendoheshit. Dhe u mashtruat nga storitë e kësaj dynjaje dhe i dhatë përparësi kësaj dynjaje kundrejt ahiretit të Zotit subhanahu wa taala. Prandaj dhe ju i dëmtuat besimtarët me sjelljet tuaja dhe me bashkëpunimin me armiqtë të Allahut subhanahu wa taala, duke ndihmuar armiqtë e Zotit kundër besimtarve, ju me këtë dëmtuat vetveten tuaj dhe tashmë do të merrni frytet e hidhura të kësaj pune që kryhet. Gjithashtu dhe e katërta,
gënjeshtari ju mashtroi rreth Allahut subhanahu wa taala. Pra shejtani i mallkuar arritet ju mashtroi juve dhe t'ju devijoj nga qëllimi final i çdo njeriu për adhurimin Allahut subhanahu wa taala me sinqeritet dhe korrektësi. Ishte shejtani i mallkuar, ai i cili ju azbukuroi në zemër mohimin dhe dyshimet, ai sa ju gjetët qetësi dhe u kënaqet me atë gjendje. Ju e besuat premtimin e tij të rem dhe e morët për të vërtet çdo fjalë të tij. Sot për ju nuk pranohet asnjë lloj kompensimi, ashtu sikurse as për ju besimtarve. Zjarri është vendi juaj sepse atë meritoni. Sa përfundimi keq është ai. Sikur ta jepni për kompensim të gjithë tokën me flori. Madje edhe një herë ai sa ajo kur nuk do të pranohet për jush. Veçëndrimi juaj është zjarri, ai do t'ju mbështjellë plotësisht. Sa vendi keq që është zjarri. Në një sure tjetër Allahu i lartësuar thotë, ai që do ta ketë të rënd peshorën e veprave të tij, ai do të bëjë një jetë të këndshme, thotë Allahu subhanahu wa taala. Ndërsa ai që do ta ketë të lehtë peshorën e veprave të tij, ai ka vendin në Hawiye. Ku e mësove ti se çfarë është Hawiye? Ai është zjarri me nxehtësi shumë të lartë. Pra kjo është gjendja e munafikëve dhe kuptohet që ajo çka i solli këta janë pikërisht ato katër cilësi që përmendi Allahu subhanahu wa taala. Elus Allahu azza wa jall të na ndihmoj që kur të mos bijem preh e këtyre veprave të këqija. Pra, gjithmonë të duam për besimtarët të mirën. Së dyti, të jemi të sigurt në fenë Allahu subhanahu wa taala duke kërkuar dije dhe duke mjekuar çdo plagë dhe dyshim që kemi në shpirtrat tonë. Së treti, të mos mashtrojmë nga jeta e kësaj dhunjaje, porse të edukojmë vetveten dhe të kuptojmë që ne jemi të përkohshëm në këtë dhunja, edhe nëse gabojmë të kthehemi tek Zoti xhaleshanu të penduar. Dhe së katërti të ruajmi shumë nga shejtani i mallkuar dhe kurthet e tij, sepse ai që ndjek hapat e shejtanit mallkuar sigurisht që është i destinuar të shkojë drejt humbjes dhe të largohet nga Allahu subhanahu wa taala. Elus Allahu azza wa jall ti pastroj zemrat tona, na hap devotshmërinë dhe të na udhëzoj në rrugën e drejtë. Ai është i plot pushtetshëm për gjithçka. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.